Mu më kujtohet për post martesës, si e ceka, domthon momenti më i lumtur kur jam martu. Kom thonë që herë 10 ditë kërkon as kam çel derën, absolut, se jam nguju 10 ditë rrafsh. A se ke qit kryt kurr jashtë me po oj, no, nuk no, qa, si kena ble, ushqimin e kena ble për 10 ditë si na dol hiq, apo merr vesh, hiq hiq. Gjermani këtë jam martu. Absolut vishin msheshin zilës ata u ktheheshin aty perdet mshel. Absolut 10 ditë rrafsh. Fantastike. Kjo është, po, unë thirra për këto, thirra pas lufte. Dy kallzoj thirra për këto, ta hajde treta. Po, e pas lufte, kujtohet shumë bukur ka qenë, të ndërtu shtëpinë, na kishin shkatërruar neve shkita, na kishin shkallë, në Cerk atje, se unë jam qytetari i fshatit Cerk atje. Okej. Edhe u mleshëm krejt dajt, e krejt u mleshëm, u bëshëm ka 50 veta, lëshojshëm muzikë në oborr. Adi edhe punojshëm edhe u knaqëm do çdo mbrëmje fest ka qenë kur si harroj ato momente. Ka ku 2003-ta që aty u kon 2002-ta, 2003-ta, 2004-ta. A kon ju kon momente fan, vite fantastike kon. Ajo kon si rilindje, si rilindje për ne. Po, po, as për çto thirra unë, thirra për çka tjetër. Am kome. E kam, a di çdo aderime që po son politikë s'mirra, po çdo aderime që po bëhen çdo trejat. Politikë, tash para zgjedhjeve. E kam një pyetje për dëgjuesit. Hajde. Për shembull, magari niset edhe njëri për shembull unë hypi magarit. Edhe i bëj 10 kilometra me magar. Mi magarën e. Tash, a i ka bo magari që 10 kilometra i kom bo unë? Kush po më përgjigjet? Hajde kaloni bukur. Hajde, tung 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 tung.